Ku jemi përsëri në studio, është koha që të bashkëpunoj me të ftuarit e mi tjerë për sot. Me mua këtu afër është zotëri Miljaim Rushiti, i cili është drejtori i organizatës së astronomisë, gjithashtu faton e tema i gjeologëve, do të flasim për lajme astronomike, apo më mirë të themi që Kosova po bëhet së shpejti me qendër të astronomisë apo astronomike, siç e thash pak më herë. Mirë se erdhët, është kënaqësi t'ju kemi në studio. Ka tash më sa vite që po pritet një lajmë i tilë, një gjë e tilë të ndodhë në Kosovë dhe më në fund, le themi, i është vërë gurë themeli. Në fakt, ne si organizat që është që 8 vite prej themelimit, jemi duke me ndurë në këtë drejtim. Mirë po që 5 vite veç është e projektu në letër dhe jemi të prit prej atëherë që të filloj observatorit që tashtë më veç se ka fillu së ndërtuari. Ka fillu, e thashe pak më herët, është vendosur gurë themeli edhe po fillohet, ka fillu Po punohet, në këtë aspekt? Fatmirësisht që tash është të punu shumë mirë dhe është gati se pjesa e vrasht është të ndërtu, kështu që po shpresojmë që kashtatori me u bë gati. Ku po ndërtohet? Si ka fillu edhe si po shkojnë punën deri tani? Në fakt, observatori është në komunën e Shtimës, në fshatin Rashinc. Aty është vugur themeli dhe është të ndërtu. Prej 2019, kur është vu në buxhetin e Republikës Kosovës, qysh për atëherë është u punu në drejtim qysh me gjetë rrugë dalje edhe për me fillu këta, me ato burokracitë në për ministrijës, mirë po tashtë fatmirësirë që ka fillu së ndërtuari. Për para se të kalzoj një fakt interesant për fshatin Rashinc, si më tregoni pikërisht pëse është gjithë kjo vend, fillimisht? Po, kjo vend është gjithë për shumë arsye. Një ndër arsyet, kur ne kemi filluar të bëjmë projektimin e këti observatori dhe planetariumi, ka qenë sepse në është dashur një vend i cilin gjindet po thuese në qendër të Kosovës, sepse qytetet të kenë relativisht një qasit njëjtë, apo një qasit shumë të letë. Mundësia në temi që të afrohen deri aty. Deri të afrohen deri aty. Dhe arsyet ja janë sepse neve dim që nuk guxon të ketë ndotje të dritëqimit të tepërt apo ndotje të ajrit në vendet ku ndërtohet një observator, për shkak se sepse këtu na pengojnë që të bëhen vërtetime të qarta në hapësirë. Fshati Rashinc, ku ne kemi vendosur të ndërtohet, është një fshat i cili vendi ku po ndërtohet është me një pozicion gjeografike të rrafshët, edhe prandaj ka edhe ndryshe edhe horizont, horizonti i cili na nevojitet neve në 360 shkallë, që të ketë një dukje të mirë, e ka pozicionin shumë të mirë, gjithashtu nuk ka ndryshim që pengon domethënë gjatë natës vëjtimin dhe nuk ka ndotje të arit. Këtu kanë qenë arsyet pse është zgjedhur Rashinca dhe ka pas fatin që të jetë vendi me fatlum në Kosovë, që ta ketë ndërtim. Dërsa unë e kom pas fatin që si fmi të kaloj shumë kohë në fshatin Rashinc, me qenë sa atje, e kom edhe dajt, do të prea edhe nga ona nana, se kom pjati fshati, kështu që pra me edhe e pyta pse pikrisht është zgjedh ky fshat. E pyta pak ma herët se si po shkojnë zhvillimet, mirë po që do të ndodhë më pas, edhe sa do të merë ku gjithë kë ndërtimi? Në fakt, ndërtimi do të përfundoj se krejt, ose më u kompletu, ka mesi shtatorit veç se fillojnë me ndërtu, me punu, me vrejtu në ta, ndërsa punët janë të vazhdu tash të ketë për qështjen e ndërtimit të observatorit dhe planetariumit. Janë paksat komplikuara se janë për spari herë dhe nuk po kemë mundësi bashashtu me hecë shumë shpejt, mirë po që është të vazhdu në procedurat të regull, ta është mirë që është të hecë. Ndërsa pas ndërtimit, aty do të ketë vrejtime për nxënës shkollave fillore të mes me studentë e sidomos për ata cilët janë pasionantë astronomisë, që do të mund të marrin vrejtime edhe për qef, jo vetëm për studime. Pikërisht. Po mirë, atë flasim pak për rëndësinë dhe qëllimin e observatorit në vendin tonë dhe çfarë rëndësie ka kjo për Kosovën, të marr parasysh që deri tani s'kemi pas diçka të tillë. Po vetë fakti që s'kemi pas deri tash dihet sa është e rëndësishme ajo. Kështu që fatkeqësisht, rëndësi u ka kushtu pak. Me gjithë se është një observator në Prishtinë, në qendër të Prishtinës të Rilindja aty, mirë po ka qenë një funksional, tash së fund më mdohët është funksionalizu pak, mirë po për Prishtinë është veç mujna me vrojtu shumë pak, për arsye që janë drita, dotja shumë e madhe, për arsye për me bo hullumtime apo shkencë ma shumë, atër ishtë dështë me pas një qendër të tilë që është të ndërtu kjo. Po besojmë që kemi me pas një hap të madhë për njerëzimin, për të vogël për neve.
taman që shka thonë Neil Armstrong për shkurin në hand. Kështu që na, veç e kena bo një hap. Po, po besoj që kome pos diçka më të mirë, sepse të vuhet një gur themel për një qendër astronomike, gjë që s'ka qenë asnjëherë, po besoj që jemi gjenerat me fat që kemi mujt me arrit me bo këta. Qa do të këtë që për gjenerat atë e rja? Kjo do të të shumë. Ne qysh, kur mundësi do të ketë jashtë zakonshme. Ne qysh, kur kemi filluar edhe formimin e organizatës astronomisë, Astronomia Autorisë e Kosova, çdo herë synimi ka qenë se trit, që nuk kam pasur deri atëherë qasje dhe nuk kam pasur mundësi të vërtetojnë trupat qelluar, vetëm i kanë mësuar teoretikisht në letër. Ne jemi munduar që atë t'ja u kthejmë dhe praktikisht mirë, po me ndërtimin e kësaj qendre, do të mundësohet edhe më shumë, sepse të gjitha universitetet, sidomos Universiteti i Prishtinës që ka edhe drejtimin e fizikës, që ka edhe na drejtim e ka edhe pjesën astronomisë, gjithashtu edhe shkollat e mesme edhe fillore, të gjithë ata nxënës kanë mundësi që të vinë, të vërtetojnë trupat qellor, edhe gjatë ditës, domethënë që të vërtetojnë vetëm diellin, po edhe gjatë natës bën organizime të vërtetojnë trupat tjerë qellor. E për ta do të ishte një arritje mohë, sepse nuk i kam parë ndoshta asnjëherë me syrin e tyre për vesën e televizionë. Kjo është ajo që ne kemi synu dhe besoj se kemi bon ato në shfar kemi dasht, shpresoj që ata të shijojnë ato vërtetime në momentin e finalizimit projektit. Po besoj që kur momenti kur ka qenë të temi lajmi, ashtu që po vendoset me undërtu një gjahe t'il, besoj që e keni prit jashtëzakonisht mirë, apo jo, ka qenë një gzim, me qenë se keni pas pritjet madhe. Në fakt, na qysh prej fillimit kemi guxu me ndru. Pikesh. Mirë po, për me guxu me ndru, duhet me pas vizionin pak ma. Mirë po, në fakt, edhe kur e kemi marrë lajmin, o kona i trishtimi pozitiv, po e tham kushtimisht. Për shkak se, edhe pse e poshëm që jemi të e qitë gurë themelin, prap halo ishëm të emocionum, apo fillon ajo. Së po muj me besu të thonë, është ajo shpreja jo. So që, edhe këtyne ndërtuzve, ju bajsha presion që hajde të fillojmë ndimrit, nëse me dumoj dhe të ore banëm ngurë themelin, hajde të ta fillojmë sa ma shpej që të shëtë gjithka që o ka ndërtuat, për shkak se në është të ndërtu një gjo që e kemi priti gatë. Edhe kjo është jo vetëm për neve, po për gjdo gjeneratë dhe për ata cilët e kanë pasion astronomin. Lemo për në zënësi që unë jam profesor në shkollë të mesme dhe astronomia do në dy metodat studimit, me vërejtime dhe me shqyrtime matematikë. Nëse e ki shqyrtimin matematikë dhe se ki vërejtimin është e thotë, shumë e thotë. Kështu që arsyeja pse është kjo të ashtu ju i për një mundësi shumë e madhe. Kur ti tregon një ullat një djelë dhe në zonë si ka mundësi edhe me i po, për të berancat ka mundësi me i po, mos të flasim për planete, për galaktika që ka mundësi të ashtu me i po. Kjo është një mrekulli që na shpesher në diskutime me qytetarët, këtu janë vetëm fleta ose vetëm një të bon fjallë, mirë po që në fakt kure she edhe binde që unaza e Saturnit është me të vërtet edhe shijet edhe me një teleskop prej Kosovës, atërë kjo është një ua e modhe për ta që prej me për mui ka me u bodi qka. E që kjo kur na jep atë ndjenjen e ty në të knasis, na veç se motivohme me punu edhe ma shumë. A me ndoni që kam indiku pozitivisht në do shta edhe në rritjen e kuadrove në këtë rast? Sigurisht që po. Tu e pas parasysh që jo shumë kemi persona që merën me astronomi edhe. Sigurisht që po. Ne jo vetëm në ndërtimi observatori që do të rritë interesimi në kuadrave që të zhvillohet sa më shumë mirë, po prej themelimit organizatës. Shumë të rinë që janë ardhë dhe janë antarësu në organizatën të në dhe kanë bo vërejtime, janë merë me astronomi dhe me studimin astronomisë, e kanë marë vullnetin dhe shtytin për para dhe kanë filluar dhe kanë po studiojnë dhe më honë disa fizikën, disa dhe drejtimet e shkencës astronomisë, të më honë shkenca planetare, shumë tjera. Kjo i ka shtyt të rritë dhe a i misioni ju në vese po përmbushet, ku ne kemi dashur të arrim, e sigurisht edhe në ndërtimi i observatorit dhe planetariumit do të jetë një shtyt e mollë, sepse atëherë do të kenë edhe vend ku të studiojnë, do të krijojnë hapsirët mira për studimin e trupave qëllorë, qofshin ata trupat qëllorë që i kemi dhe më honë në sistemin djelorë, apo jashtë sistemi djelorë, edhe asteroide dhe shumë trupat ndryshëm, ata kur t'i shohin me sy dhe kanë mundësi që t'i përcjellin një kohë të gjatë për mes pajisjeve të cilat i posedon observatori, atëherë
kanë mundësi që të bojnë studim të veçantë rreth lëvizjes një trupi specifik apo një tjetri. Kjo do t'i mundësoj shumë dhe do të ketë mundësi që edhe kuadrat të shtuhen sa më shumë. Normalisht interesin ngrihet. I përmendi pajisjet, si do të funksionoj observatori në në fakt pasit. Observatori do të ketë dy teleskop. Njëri do të jetë solar që do të përdoret vetëm për rritimin e diellit, ndërsa tjetri do të jetë 14 inç që do të jetë relativisht i madh për Kosovë, kështu që do të jetë i pari i madhësisë së tillë që është në Kosovë. Edhe është ai këta dy teleskopa do të jenë të montuar në një bosht që në fakt kemi mundësi me përcjell edhe gjatë ditës edhe gjatë natës qiellin, jo vetëm ditën apo vetëm natën. Dhe është pjesa tjetër e planetariumit që do t'ipën shfaqje vizuale në gjysmosferën e tij, sepse dhoma e planetariumit është vetëm një dhomë që është në gjysmosferë, ku në të mund t'i projektojmë çështjet e filma apo diçka informacione nga ndryshme, informacione më ndryshme prej në formë të video. Po këto dy pajisje, këto dy teleskop mjaftojnë? Jo, këta teleskop që do të vendosin aty do të jenë teleskop që i kanë performancat më të mira të mundshme dhe janë teleskop të parë që do të vinë Kosovë me aso performance. Mirë, po ne post dyre do të kemi edhe teleskop tjera dhe pajisje tjera mobile që do t'i vendosim edhe jashtë observatorit edhe në pjesën e terasës observatorit, gjithashtu edhe në lëvizjen e për qytete. Kështu që ne posedojmë një numër të madh të teleskopëve dhe pajisjeve tjera, po ata dy të cilët edhe Profa i Ceku janë dy teleskop që janë më të avancuarit dhe janë të teknologjisë së fundit e që ne kemi fatin t'i kemi tani në Kosovë. E po kjo është lajmë tjetër, lajmë tjetër astronomik. Po besoj që duhet edhe specifikisht të përdoren, apo jo, nuk është se lejohen, le të themi... Gjithse, dhe më ata duhet të kemë kujdes kujdesi jashtëzakonisht, po shumë. Te për jashtëzakonshëm, për shkak se të vrojtosh diellin me teleskop natës shkon syni, dhe më vërbosh automatikisht, nuk është çështje e hajgarësh, është fokusi 2000 herë i dritës në rëtinën e syrit. Kështu që na duhet kemi patjetër teleskop shumë special për vrojtim të diellit, që janë me filter mbrojtës, nuk i lejojnë gjitha gjatësitë valore të deportojnë, dhe për këtë arsye duhet të kemi teleskop tjerë për ditën. Edhe janë të na kohë të kur të mundësh me vrojtu sistemin tonë diellor, apo dhe me vrojtu galaktikat. Në me të njëtin teleskop, mirë po duhet me ditë qka po dojmë me vrojtu. Jo gjithë natë i kemi trupa qëllor të njëtë që mujna me vrojtu. Në sot nështë i vrojtojmë Jupiterin, po nëse nuk është është në pjesën ku na nuk mujna me po, që që duhet kemi edhe specifikat veçanta dhe kohë të veçanta na, edhe e kemi planifiku një rutinë të funksionimit të observatorit, ku dhe ti kemi 5 ditë javës punës, për student, për nxënës dhe për njerëz që dojnë me vrojtu, ndërsa dy ditët e vikendit do t'i lojmë ekskluzivisht për neve, për me mujt me bërë në një lëmtim. Kjo e bjen punë për juve ma shumë. 7 ditë një avë. Në fakt, për neve është ma pak. Sepse deri tash na jena konë mobil, qëndër mobile. Kemi ullëtu në për qytete, tash na vinë ata aty, kështu që është një barazim. Është punë ma e letë, normalisht. Një pak ma e letë. Normalisht. Nga gjitha aktivitetet, po besoj që keni planifiku edhe aktivitetet të tjera, që mund të realizohen ndoshta edhe më letë me ndërtimin observatorit. Gjithsesi, kjo është misioni jonë, që na nuk e kemi qëllim me shpërndosh shkencë të astronomisë, po me bot dashtu në astronomin për tjetë. Edhe në observatorin do tjetë edhe këndi i shfaqeve të meteorve, pjesëve të vogla të sferës qëllore, të objekteve qëllore që vinë në tokë edhe na i kemi donacion. Moni, jo vetëm vrejtim edhe kurra mirë, po këtë do tjetë edhe ligjerata në planetarium e kështu banat. Një mini ekspozit, kështu që është e hapër letemi gjatë gjithë kohës. Mirë, për juve, si e keni prit në përgjithsi? Ju personalisht edhe i po i gëzoheni po besoj. Jashtë zakonisht e kemi prit mirë, se si se Ceku Profa dhe me heret, dikun është një periullë 5 vjeqare e projektimit që ne kemi prit, projektimin e kemi krysh ju zhvitin e parë, mirë po kemi prit që ai projekt të finalizohet në aspektin e ndërtimit dhe kemi prit që një kod gjatë. Po përshka këtë qysh në vitin 2019, qeveria e Kosovës, atër parlamenti, faktikisht i Republikës Kosovës,
e patë nda fundin për ndërtimin e kësaj qendre, mirë, po për shkak të disa burokracive të ndryshme, nuk ka mujtë të finalizohet e të realizohet kjo projekt deri më tani. Fatmirësisht tani ajo u bë dhe kemi prit jashtëzakonisht mirë dhe shpresojmë që shkojë gjithçka në rregull deri në fund. Deri në fund. Kur do hapen dyert? Në shtator? Në shtator. Në shtator. Nëse shkon gjithçka mirë. Gjithçka në bazë të plan programit të ndërtimit, që është uhes, po besoj shtatori ka më kohë, nëse dhe ashtu, navi që kemi edhe musafir special që kanë marrë për vendosjen e teleskopit si fillim, kompania e Cëllestronit, vetë drejtori i Cëllestronit, vjen edhe e ban montimin e tij edhe e ban hapjen në fakt të observatorit, kështu që duhet planifikuar që ata që e kanë nxjerr biletën nëse mund të thonë që në shtator me qenë këtu edhe me fillu observatorin. Pas kemi hapje madhështore. Gjithsesi po. Kemi vizitor nga jashtë, domethënë janë jo njerëz të thjeshtë, por janë njerëz të kyç të astronomisë që vinë a vizitoj. Edhe janë pjesëmarrës në hapjen edhe përorimin e këtij observatori. Është Stephen Ramsen, është James Webb që kanë marrë dhe James Webb, më falni, James Webb teleskopi James Webb që është edhe ai i cili ka marrë dhe ekskluzivisht për hapjen e observatorit të planetarium. Po shpresoj që do t'ju ndjekim edhe nga afër, gjithsesi një sfidë të madhe veçse pas keni të kalu, cilat janë sfidat që po përballeni tani për momentin? Tash sfidat janë në përgatitjen e hapjes. Do të për momentin gjitha aktivitetet, po besoj që janë... Këtë që e në fokusua është në ndërtimin dhe hapjen e ti. Masën dhe jetë në vindë gjitha më në... Po aktivitetet që i bëni letemi në bazat... Na jemi në tashtë edhe gjatë kësaj kohë, po gjithës e jemi në të mojtë vrejtime në për shkolla, tashtë së fundë me javën e kalume, i patëm, në fakt, para dy javë, i patëm dy vrejtime, njën në gjimnazë në konvend e armën, për izaj, njën në Lipjan, të mërkurën e kemi njën në Suarek, kështu që kemi për çdo javë vrejtime të ndryshme në për shkolla, që po ju afrojmë në zënëzve mundësin me vrejtu djelen me teleskop special për vrejtimin e djelen. E që së shumë shpeti, po besoj mësë shumë të këta janë në zënësit studentet do t'i gëzohen, mësë shumë të se ju bje një farforme që të shkojnë edhe në ekskluzion. Me nëzis presin që talon shkollën ose orë të klasës për me shku në event tjetër. Unë e kësha me thonë, nuk po jarë që tëj që se kanë qef qatë pjesën e elshimit të orëve, mirë po besoj që ka me konë ma shumë atraktive qajo, sepse unë e këmë këmë fakultetin e fizikës, edhe t'i thushë një studenti fizikës, ka mojtë një vetë astronomi, edhe nuk ka vrejtu me teleskop. Asë njërë. Kjo është një emetë shumë e madhe. Mirë po, tash ti t'ja ofrojsh një nëzansin klasë parë, kjo është një mërkulli. Kështu që tash të fatmirësisht e kanë nëzansat edhe këtë mundësi. Edhe kjo po më duket dhe duhet jetë gëzimi juaj më i madh, sepse në fund të ditës i dihet që të bëni për ata që do vijnë. Tek e fundit po shihet pak dritë në fund të tunelit, edhe ajo që na kanë luftuar deri tash në kuptimin pozitiv po arrit. Edhe në Kosovë mundet më bë. Jo vetëm e dal jashtë. Jo se s'ka pas nevojë me luftu për me ikë. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Më mirë të punojmë aty ku jemi. Me forësa tona, shka të mujë me bo për këtë rini që në fakt letësht me thonë hajde po dalë mi ashtë edhe shka bëmë kërgjën, mirë po që të mundësot këtu edhe ta kuptën që edhe pranvera ju sejnë për i shalë që të vushtres ka mujtë me shku me studiu me doktoru në Amerikë, pse na nuk mujna? Pse na nuk mujna ose pse gjdo në zëndës tjetër nuk mundet me arrit diqka me astronominë dhe për i Kosovës. Unë përdi që shkenës në Kosovës unë bojnë, nështë, se jemi shumë largë shteteve të mëdhaja. Mirë po, bilet pakëtën t'ja u arrim dashurin për shkenësën, e jo vetëm t'ja u pun programe që nështë nuk janë adekuate edhe për moshën e t'yne dhe në fakt po demoralizohen, të nëzgjidhja vetëme është ose që ajo ose... Ikja. Ikja. Kjo që mu nuk po më pëlqenë. Mu ma shumë më pëlqenë që kjo pjesa që nëse këshu mujtë veç një njeri me nëllë mësë me dollë jashtë vendit. Edhe nëse shkonë që shdojë, po sakrifikomi, okej, veç se në tjesin këtu edhe mësë dollë mi këtë jashtë. Unë po pësoj që edhe shikuesit që sa përpam bisedën e morën mesajën që është guxot të ndrosh, sepse vetëm kështu arjet. Ashtu është, në e kësha dash me plëcu, dhe shka kësaj për këtë soj, në qysh për i themelimit organizatës, kë ka qenë motivi jënë. Kemi punu jashtë zakonisht shumë me forësa të në pambër shteti financiore të askujtë. Dhe më honë kemi nda parë nga gjepi jënë, vetëm që vetëm shkojmë gjithë qytetë të mundësojmë fëmijëve, nëzëndzve dhe qytetarëve që të shuhin dhe të vëjtuhin trupat qëllurë. Kjo ka funksionu shumë, sa që gjithë organizim
që ka qenë edhe më i madh në qendrën e Prishtinës, kemi pas vizituar të mëdhe nga vende të tjera. Sepse një herë ka pon qytetin e vet, mirë po ka tentuar që dytën herë të vijë edhe më larg e të vërtoj. Kjo tash është një pikë bazë mund ta quaj sepse nëse ndërtohet observatori, kur ai ka bërë pej Prizreni në rrugë deri në Prishtinë vit vërtoj natën sepse atje ka vërtetuar ditën. Po trupat cilur gjatë natës që vërtetuar nuk ka mujt më vërtetuar ardhi ka vërtetuar prej sheshit Prishtinës, pse nuk do të vijë në qendër të observatorit. Unë shpresoj që këta të ri të morrin sa më shumë pjesë të qendrës. Lëm këta tre që u kanë edhe juve, në këtë rast që e keni bo një ndër realitet, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit 410 dhe ju presim edhe i rau tjera, e pse jo t'ju vim t'ju vizitojmë edhe nga ofër. Tash po besoj që na këna mjë prit juve atje. Pa tjetër, me knaci du t'vim. Edhe ashtu ku kemi e se ju një. E falenderit shumë, ishte knaci t'ju kemë studio. E falenderit juve për ftesën.